Rreth 100 persona të rritur e fëmijë janë paraqitur duke filluar nga hëna e kësaj jave pranë Spitalit të Peshkopisë me shenja helmimi. Situata konfirmohet nga drejtori i Spitalit të Peshkopisë Beqir Bici, sipas të cilit ata kanë marrë ndihmë mjekësore dhe janë larguar. 18 prej të helmuarve janë fëmijë të moshës 9-16 vjeç. Kto kanë ardhur gradualisht në spital, sepse situata ka fituar qytetin e Han, por ka 4 ditë. Ja pra në spital me barkë të vjella, numri i tyre ka duke ushtu, por aktualisht situata është e qetë. Vot smuret janë të stabilizuar, kurse në spital si pas janë 10-15 smurë. Situata e helmimit bëhet enigmatike pasi janë një numër i madh personash nga zona të ndryshme të qytetit dhe periferisë që kanë paraqitur gati të njëjta simptoma helmimi për gati 3 ditë me radhë. Mësohet se një pjesë e fëmijëve janë nxënës të klasës së 6 të shkollës Selim Alliu, të cilët u helmuan ndërsa ishin në një ditëlindje. Drejtori Bici thotë se duhen pritur analizat që dalin pas 2 ditësh për të mësuar shkakun, por konfirmon se bëhet fjalë për raste helmimesh. Kryesisht kanë në urgjencë me bazë të vjella, temperaturë, superbrilin, në një rast të këtu me temperaturë febrile. Ato janë trajtu si gazenterite, janë morë analizat laboratorike, janë dërguar në DSP, pritet përgjigje e tyre për gjithë shkakun. Aktualisht situata është nën kontrol, ndërsa policia ka nisur hetimet për shkakun e saktë të helmimit. Mësohet se policia ka bllokuar një pasticeri që ndodhet rreth 200 metra larg komisariatit të policisë së Peshkopisë. Sipas parandaluese, pasi aty dyshohet se janë marrë tortat që mund të kenë shkaktuar helmimin.